janë kapur 90% më shumë lëndë eksplozive dhe 86% më shumë granata që janë prap luftarake. Kjo të regon edhe njerë për masën e përhapjes në mënyrë të palishme të asaj që duhet ishte më e sigurta në të vend, që është përdorimi i lëndëve eksplozive si për qëllime civile, ashtu dhe diapazoni kriminal nëpërmjet përdorimit të lëndëve eksplozive. Kemi trashëguar dhe rezultatet flasin vetë. Një gjendje skandaloze sa i takon luftës kundër përdorimit eksplozivit si për qëllime civile, ashtu dhe për ngjarje kriminale, por shifrat flasin vetë për dimensionin e punës që ka bërë policia e shtetit kundër këtij fenomeni. Që do thotë nga njëra anë kemi miratuar në parlament ndryshimet ligjore për të shtuar sigurinë e përdorimit të lëndëve eksplozive në sektorin civil dhe për të shtuar dënimin penal për ata që përdorin lëndë eksplozive për ngjarje kriminale apo trafikimin e lëndëve eksplozive. Dhe nga ana tjetër, kemi shtuar punën e policisë për të goditur këtë fenomen, siç edhe keni shifrat përpara. Gjatë vitit 2014 janë kapur rreth 19% persona në kërkim më shumë. Dhe këtu përfshihen ata që janë brenda vendit, po edhe persona në kërkim nga agjencitë ligjore zbatuese ndërkombëtare. Kjo tregon bashkëpunimin intensiv të policisë së shtetit me agjencitë ligjore zbatuese dhe partnerët ndërkombëtar, rritje voluminoze e shkëmbimit informacionit dhe bashkëpunimit me vendet e rajonit dhe vendet e bashkimit evropian, besim të partnerëve në policinë e shtetit dhe në Ministrinë e Punëve të Brendshme, siç tregon edhe distancën klinike të policisë së shtetit nga çdo tendencë për të korruptuar apo për të çitur informacion, siç ka ndodhur deri dje, informacioni i cili duhet të çonte pas instrumentave të drejtësisë. Ata që kanë kryer vepra penale si në Shqipëri, ashtu dhe në vendet e rajonit, por që ricikloheshin në Shqipëri në mënyra të ndryshme deri dhe në rangjet më të larta. Lufta kundër drogës shënoi përpjekjet e policisë gjatë vitit 2014. Për herë të parë në historinë e vendit ton, e nxorëm Shqipërinë nga harta e vendeve të origjinës për kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Ju e dini shumë mirë që në çdo raport përsëritej i njëjti tokë fjalësh, Shqipëria është vend origjine dhe tranzit. Viti 2014 është viti i parë që rikthen jo vetëm besimin në institucionet e shtetit shqiptar dhe në policinë e shtetit, por edhe nderin e qytetarëve shqiptar, është viti i parë kur Shqipëria nuk është më vend origjine për lëndët narkotike. Shifrat ju i dini, e gjithë fushata kundër kultivimit të lëndëve narkotike shënoi kulmin me aksionet sin Lazarat në Dukagjin, në Tiranë, rrethinat e Tiranës dhe në disa zona tjera të nxehta të vendit, duke shkulur dhe azgjesuar rrënjët e lëndëve narkotike që ishin mbjell si vazhdim i të njëjtës histori që vazhdonte prej vitesh e vitesh dhe që nuk luftohej nga askush. Kjo sigurisht ka hequr para kriminale nga duart e botës krimit, që si pas vlerësimeve tona dhe të partnerve janë mbi 7 miliard euro. Kjo sigurisht ka quar në sekuestrimin e aseteve kriminale
të botës krimit. Kjo sigurisht ka shpëtuar jetë njerëzish që deri dje e kishin të kollajt në vendin ton apo në vendet e Bashkimit Evropian siguronin lëndë narkotike. Dhe kjo sigurisht e ka vënë edhe e ka renditur vendin ton ndër vendet që e ka shumë seriozisht në luftën kundër kultivimit dhe trafikimit lëndë narkotike, siç nga ana tjetër tregon dështimin konstant të institucioneve dhe të qeverive për të luftuar këtë fenomen deri në momentin kur ne nisëm këtë betejë. Dhe kjo është më e pakta, sepse më e shumta është sigurisht bashkëpunimi i errët i botës krimit me botën e politikës për të lejuar këtë situatë katastrofike. Dhe po kështu, rezultatet kundër lëndëve narkotike që janë tranzit në Republikën e Shqipërisë. Shifrat flasin vetë, duke treguar dimensionin real të punës që ka bërë policia e shtetit kundër trafikimit të lëndëve narkotike që nuk janë të origjinës në vendin tonë, siç është kanabis. Puna reale e policisë kundër korrupsionit, sipas nesh, fillon duke luftuar korrupsionin brenda radhëve të policisë së shtetit. Ne besojmë që do ishin të pamundur për të pasur rezultate kundër korrupsionit, në rast se nuk do mundnim të luftonim korrupsionin në policinë e shtetit, që deri dje ka qenë një ndër plagët më të mëdha të kësaj trupe. Ju e dini fort mirë që në të gjitha sondazhet, policia e shtetit konsiderohet një ndër katër institucionet e para më të korruptuara. Deri dje. Siç e dini fort mirë që edhe sot, edhe kritikët më të mëdhej të punës tonë, edhe ata që nuk e shohin realisht dhe s'kan as vullnetin të shohin realisht rezultatet e punës tonë, përsëri pjesën e korrupsionit e njohin duke mbuluar me heshtje dhe nuk ka problem, ne nuk na duhet asnjë medalje për këtë, por kemi bërë të mundur që të luftojmë realisht korrupsionin në radhë dhe policisë. Së thëni këtë, nuk do të thotë që nuk ka punonjës policie që bjen dhe e praktikave korruptive. Por kjo do të thotë që kush e bën me koston personale, që herët avon, nuk do arrit dot të shpëtoj përgjegjësisë ligjore, qoftë për vendin e punës, qoftë para drejtësisë, siç ka ndodhur shumë raste. Në vitin 2014, janë 322 punonjës policie të proceduar penalisht për korrupsion dhe abuzim me detyrën. Janë 803 ankesa ndaj punonjësve të policisë nga qytetarët pranë shërbimit të çështjeve të brendshme dhe të kontrollit në Ministrinë e Punëve të Brendshme, si dhe në numrin e gjelbër që është 0890-90 në shërbim qytetarëve 24 orë 24 për denoncuar punonjës policie që abuzojnë me detyrën apo bien prej praktikave korruptive, janë 2901 telefonata, të cilat janë verifikuar 1000 dhe janë shkëtyrë përgjigje qytetarëve 1000. Ndaj, ky është rasti, jo vetëm për treguar sa e suksesshme ka qenë kjo strukturë dhe lufta jonë kundër korrupsionit policinë e shtetit, po ky është rasti për të ftuar qytetarët që denoncojnë praktikat abuzive, shpërdorimin e detyrës, sjelljen e pahishme, apo korrupsionin e punonjësve të policisë së shtetit. Sepse ne jemi këtu si garancia atyre për të luftuar pas një kompromis korrupsionin në radhët e policisë. Ndërkohë që mekanizmat e drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit kanë marrë mas disiplinore për rreth 900 punonjës policie. Këta janë të tjerë nga ata që janë proceduar penalisht. Listën e arsyeve pse e keni të shfaqur nga kryerja e veprimeve të pahishme deri tek shpërdorimi i detyrës dhe përdorimi i palishëm i
dhe i parësyshëm i forcës, ose paraqitja në detyrë e punonjësve të policisë në efektin e alkoolit apo lëndën narkotike dhe shumë arsye tjera, gjë që tregon se mekanizmat e kontrollit, të filtrimit dhe të ndëshkimit në policinë e shtetit dhe në Ministrinë e Punëve të Brendshme, që janë mbi 1000 punonjës policie të proceduar nga pikpamja disiplinore dhe të proceduar penalisht, që do të thotë janë rreth 10%, mbi 10% e gjithë trupës policisë shtetit, kanë qënë në vëmëndjen dhe në lupën e institucionit për të ndëshkuar dhe për të luftuar praktikat korruptive në policinë e shtetit. Kjo ka sjell edhe pasojat në luftën kundër korrupsionit në tërsi. Janë 1116 autor të proceduar penalisht për korrupsion në vend gjatë vitit 2014. Janë vepra penale 56.3% më shumë se sa një vit më parë. Janë autor 73% më shumë se sa një vit më parë dhe të arrestuar 220% më shumë se sa një vit më parë për korrupsion. Nga këta, ka plot zyrtar nivelit lartë, ka plot zyrtar të zgjedhur, si çka dhe përfaqësues të sistemit të drejtësisë. Kjo është ende shumë largë dimensionit të paligjshmërisë dhe korrupsionit të përhapur në shoqëri, por ne jemi shumë vendosur që luftën kundër korrupsionit ta kthejmë në prioritet të punës policisë në vitin që vjen. Duke synuar nga njëra anë bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë dhe ndjekjen e këtyre çështjeve nga oficerët e policisë gjyqësore deri në gjykim, dhe nga ana tjetër, duke forcuar kapacitetet e policisë shtetit për të luftuar në mënyrë më të plot korrupsionin dhe veçanërisht korrupsionin e niveleve të larta. Është rritur siguria e pronës dhe shifrat flasin qartë për vëmendjen që i ka kushtuar policia e shtetit krimeve kundër pronës. Janë ulur me 36% krimet kundër pronës, ka 60% më pak vjedhje me armë, janë 67% më pak rastet e vjedhjes me pasoj vdekjen, dhe janë 16% më pak rastet e shkatrimit pronës me eksploziv. Kjo mbetet në vëmendjen tonë si një çështje kryesore, jo vetëm sepse kërcënimi pronës, i sigurisë pronës përbën problem madhor për jetën dhe zhvillimin ekonomik të vendit dhe të qytetarëve, por sepse është një ndër arsyet kryesore, siç do ta shihni më pas, të ngjarjeve të rënda kriminale të ndodhura në vend. Trafikimi personave ka shënuar një tjetër hap në punën e Ministrisë Punëve të Brendshme dhe Policisë Shtetit. Dhe për te shifrave, ne mund të krenohemi se gjatë vitit 2014, Departamenti Amerikanit të Shtetit e ka renditur Shqiprinë jashtë listës turpshme që e gjetëm e trashguam nga qeveria e mëparshme. Nuk jemi më vend në listën në vëzhgim, por jemi një vend që na duhet bëjmë ende punë, por që partneret na njohin vullnetin, vizionin dhe rezultatet për dhe arritjet për të bërë shumë më shumë në luftën kundër trafikimit të personave. Përkundër renditjes që ishim, ku sipas cilës partneret jo vetëm nuk njihnin rezultate, po as dallonin përpjekjen për të bërë rezultate në luftën kundër trafikimit qenieve njerëzore. Skllavëria e kohëve moderne, siç është trafikimi i personave, për ne është një prioritet,
siç është prioritet rajonal dhe global, dhe si i tillë, në bashkëpunim me partnerët, koordinatori kombëtar për trafikimin e personave, si në gjithë rastin ta falenderoj për punën që ka bërë, do shnoj rezultate të reja në këtë fush, për sa kohë ne jemi fort të bindur që duhet të ecim më parë për të garantuar dignitetin rrethpar dhe drejtët dhe liritë themelore njerëzit që kërcënohen në mënyrë qartë nga trafikimi i qenieve njerëzore. Në vitin 2014, krahasuar me vitin 2013, vrasjet janë ulur 10.4%. Këto janë dhëna paraprake sepse mbetet rakordimi përfundimtar i dhënave edhe me agjensitë e tjera, por mbetet këtu për të shnuar që nga shtatori në dhjetor, kur ne ishim detyr, i ulëm vrasjet me 41% krahasuar me të njëjtën periudhë një vitin parë. Pra në krahasimin e vitit 2014 me vitin 2013, përfshihet edhe tremujori i shtator-dhjetor, kur ne ulëm vrasjet me 41%. Nuk është në vëmendjen tonë themelore sa është ulur numri i vrasjeve, se sa është themelore të dallojmë cilat janë motivet e ngjarjeve të rënda kriminale e vrasjeve në vend. Nga numri total i vrasjeve që kanë ndodhur në vitin 2014, bien sy fakti që mbi 65% e tyre janë për motive të dobta ose të qastit, janë krime brenda familjes, janë për motive pronësie, të fqinjësisë dhe për pakujdesi. Mbi 65% e vrasjeve në Republikën e Shqipërisë ndodh për motive të cilat kërkojnë punë voluminoze lidhur me edukimin, lidhur me parandalimin, lidhur me institucionet e parandalimit shoqëror, komunitar, institucional, të drejtësisë dhe pasaj të policia e shtetit.